Pra, problemi është, ky zotria, që ka këtë ngërçin për cilin akuzohet, dhe normalisht bihet, sepse akuza politike o bëj unë në këtë vënd, për të tre, Berisha Meta Rama, për të tre, akuza politike, po i bëj unë akuzat politike. Po i bëj unë që duat i zëvëndin, sepse unë them që duat i gjinë ata dhe duat i ne. Por unë ka autoriteti për akuza politike. Sa ka departamenti shtetit, amata? Tani, qështja është, një akuzë politike. Qështja është në një republik normale, një akuzë tillë për korrupsion të lartë, do të kishte marrë patjetër përgjigjen e parë të prokurorisë. Të parë fare të prokurorisë. Dhe do të kishte justifikuar të gjithë veprimtarinë apo dyshimet e hedhura mbi zotin Berisha. Do të kishte dhënë një zgjidhje. Do të kishte prova çfarë ke. Do të kishte apo jo. Po jo, më jam dakord. Jam shumë dakord me të drejtë më thotë. Me drejtë më çoni gjyq thotë, vetë të shoh se s'ka prova. Çfarë prova shkeni sillni thotë? Në prokurorisë aty shohin prova. Le ta sillin ata ku të duan. Ne çështja deri këtu ka shkuar. Tu do të jepej pak formë shtetit ligjor, po themi dhe premisës për të parë demokraci në Shqipëri, sepse demokracia në Shqipëri nuk është ua boshti kohor. Në këtë bosht kohor, ajo që kërkon ti, që të shkojë te organet e drejtësisë kërkon një vit kohë. Ne jemi në boshtin kohor të 2 muaj kohë. Dhe ne do merremi për politikë derisa të ndodh kjo. Nëse ndodh ajo, ndërpritet. Jo, dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar tani që njëri të mos jetë më. Kërkon po të ndryshme. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar tani që ky të mos jetë më. Pra, dhe një denoncë prezant në politikë. U bëte stopim. Në cilën vend të botës? Ajo që ti ti do të ndodh mund ndodh denoncë politike distancë. U bëte denoncë vitë stopim, u filloi çështja direkt. Te stopi. Në Shqipëri nuk nis nga kjo gjëja. Dhe kjo është absurde.